Asan Begasi duket se ka nisur tik dhe njëtës normale, shumë banor kanë të kaluar vështirësit e mëdha, por duke shtuar se ka akoma shumë punë për të bërë. Si pas tyre, më prioritare mbetet rindërtimi I shtëpive, pastrimi dhe dezinfektimi në tërsi I fshatit. Edhe në aspektin shëndetësor, gjendja pothuajs është normalizuar, kështu thonë zyra mobile Institutit të Shëndetit Publik në Shkup, duke shtuar se gjatë ditës së sotme kishin vetëm 2 raste të fëmijëve me diare. Ndërkohë që jeta normale ka nisur të kthehet në Asambek, banorët e këtij vendbanimi të përmbytur vazhdojnë të kenë nevojë për ndihmë nga më të ndryshmet, veçanërisht pako higjienike, veshmbathje dhe shtretër. Ndërsa kryqi I kuq dhe shumë organizata humanitare dhe gjatë ditës së sotme shpërndan ndihmë për Hasanbegasit. Përmbytjet në rajonin e dy javëve më parë kanë lënë pa kul mbi kokë shumë familje nga Asambegu. Disa janë para rënimit ose akoma përplot baltë ujë. Prona rrethon se do të kalojnë muaj të tërë kur të gjithë anëtarët të mund të kthehen në shtëpi. Banorët e Asambegut presin ndihmën e institucioneve me shpresë se të gjithë do të dëm shpërblehen në mënyrë të drejtë. Një numër I madh I banorëve nga zonat e përmbytura janë akomoduar në përkonvikte, pasi shtëpitë e tyre u shkatruan pothuajse tërësisht. Sipas drejtuesve të banesave studentore, çdo ditë më shumë rriten kërkesat për akomodim në konvikte. Nga ana tjetër, të strehuarit në konvikte janë në pritje të ndërhyrjeve nga ana e institucioneve shtetërore për sanimin e dëmeve me qëllim që të mund të rikthehen nëpër shtëpitë e tyre, ndërsa një pjesë e banorëve nga zonat e përmbytura janë strehuar nëpër konviktet studentore. Shumë të tjerë kanë mbetur të shpërndar nëpër familjar, miq e humanistë të shumtë, të cilët hapën dyert për të gjithë ata të cilët vërshimet I lan pa kul mbi kokë.